përshëndetje, fëmijë të dashur. Jam arsimtarja e matematikës për klasën e 6, Fitore Gorani Recipi, e cila për ju sot kam përgatitur plotpjesëtueshmërinë me numrat 3, 6 dhe 9. Përkufizon plotpjesëtueshmërinë dhe zbaton kriteret e plotpjesëtueshmërisë së numrave natyror me 2, 3, 4, 5, 6, 9 dhe me 10. Tipi i orës është ushtrime. Mjetet mësimore janë libri bazë, matematika 6, faqe 45, 46, 47, 48 dhe 49. Në përmbledhje të detyrave matematikës 6, janë faqe 20 dhe 21. Fletoria lapsi, që është janë të domosdoshme, e tjerë. Të rikujtojmë. Rregullën e plotpjesëtueshmërisë me 3, 6 dhe 9. Pra i kemi mësuar në orën e kaluame. Një numër natyror plotpjestohet me numrin 3, nëse shuma e shifrave të tij plotpjestohet me 3. Numri është i plotpjestueshëm me 6 në qoftë se ai numër plotpjestohet edhe me 2 edhe me 3. Një numër natyror plotpjestohet me numrin 9, nëse shuma e shifrave të tij jep numër që plotpjestohet me 9. Shembulli 1. Cilën shifër duhet vendosur në vendin e zbrast, ashtu që numri fituar të jetë i plotpjesëtueshëm me numrin 3. Pra kërkojmë që shifrat, nëse i mbledhim, të jenë të plotpjesëtueshëm me numrin 3. Kemi rastin nën A, kemi B, C dhe D. Në rastin nën A, mund t'i vendosim shifrat 0, 3, 6, 9. Për arsye se numri 2010 plotpjestohet me numrin 3, për arsye se shifrat i ka 2 dhe 1, 2 plus 1 është 3, 3 shi plotpjestohet me 3. Kemi 2013, edhe këtu e kemi shifrat. Nëse e mbledhim 2 plus 1 plus 3, është 6 dhe 6 shi plotpjestohet me numrin 3. Kemi 2016, plotpjestohet edhe këtu me numrin 3, dhe kemi numrin 2019 që plotpjestohet me numrin 3. Provojmë tek rasti nën B. Nën B ne mund t'i vendosim shifrat 2, 5 dhe 8. Pra e kemi numrin e fituar 3525. Dhe ky numër plotpjestohet me numrin 3. Nëse i mbledhim shifrat janë 3 plus 5 është 8, plus 2 10, plus 5 është 15 dhe 15 që i plotpjestohet me numrin 3. Kemi numrin 3555, plotpjestohet me numrin 3. Për arsye se nëse mbledhim 3 plus 5 është 8, plus 5 është 13, plus 5 është 18 dhe 18 që i plotpjestohet me numrin 3. Kemi shifrën 8 që e vendosim dhe evitojmë 3585, plotpjestohet me numrin 3. Rastet nën C dhe nën D punoni në mënyrë të njëjtë si në rastin A dhe B që e punova unë. Shembulli 2. Le të jetë bashkësia A me elementet e dhëna, pra e kemi 3, 6, 11, 24, 45, 108, 1504, 2403, 111, 1111, 502, 1101. Formoni bashkësit nën B. X-i të jetë elementi bashkësisë A dhe të plotpjestohet me numrin 3. Nën C, X-i të jetë elementi A dhe të plotpjestohet me numrin 6, pra të zbatohet rregulla e numrit 6. Nën D, X-i të jetë element i bashkësisë A dhe të jetë i plotpjestueshëm me numrin 9. Dhe nën E, kemi x i element i bashkësis A dhe të plotësohen të tri kushtet, edhe të plotësohet me 3, edhe me 6, edhe me numrin 9. Atëherë, bashkësia B elementet i ka 3, 6, 24, 45, 108, 2403, 111.111, 502.111. Bashkësia C ka kushtin të plotpjestohet me numrin 6, atëherë themi me 6, 24 dhe 108. Bashkësia D ka numrat 45, 108, 2403 dhe 502.101. Pra këta numra të bashkësisë D plotpjestohen me numrin 9.
të shohim cili është, cilat janë numrat të cilët plotëpistohen me të tri kushtet. Nën e kemi më plotëpistu edhe me 3, edhe me 6, edhe me 9. Elementet e bashkësisë B, C dhe D që janë të përbashkëta është 108. Pra po e shifni edhe në bashkësinë B është 108, edhe në bashkësinë C 108, edhe në bashkësinë D. Dhe është vetëm numri 108. Shembulli 3. Zbulo rregullën e varkut, pastaj plotëso numrin e fituar. Sipas rregullave të plotëpistueshmërisë me 3, 6, 9, cakto plotëpistueshmërinë e numrave të varkut. Pra kemi varkun. Është 3, 12, 48, mungon një element dhe është 768. Dhe në varkun e dytë kemi 18, 162, 1458, mungon një element dhe është 118.098. Atëherë, në vargun e parë, që ta plotësojmë, ne e shohim se 3 herë 4 është 12, 12 herë 4 është 48, dhe 48 herë 4 është 192, 192 herë 4 është 768. Numri 3 plotëpistohet me numrin 3. Numri 12 plotëpistohet edhe me 3 dhe me 6. Edhe numri 48 plotëpistohet edhe me 3 dhe me 6. 192 me 3 dhe 6 mund të plotëpistohet. Edhe numri i fundit 768 mund të plotëpistohet me numrin 3 dhe 6. Nëse i mlidhim shifrat është 7 plus 6 plus 8 është 21. Dhe 21 plotëpistohet me numrin 3. Atëherë edhe është numër çift, plotëpistohet edhe me numrin 6. Kalojmë tek rasti i dytë. Te rasti i dytë është 18, 162, 1458, vargu në vazhdim është 13.122, në vazhdim e kemi vetëm se të plotësuar edhe nalt është 118.098. Numri 18 plotëpistohet me 3, me 6 dhe me 9. Arsyeja është se është numër çift, 1 plus 8 është 9. Dhe 9-shi plotëpistohet me 3 dhe me 9. Atëherë themi që numri 18 është i plotëpistueshëm me 3, me 6 dhe me 9. Njëjtë vlen edhe numri 162. Nëse i mbledhim shifrat është 1 plus 2, 3 plus 6 është 9. Ashtu që plotësohen të tri kushtet, apo të tri regullat për këto numra, edhe me 3, edhe me 6, edhe me 9. Numri 1458 plotëpistohet me 3, 6 dhe 9. Po e shifni se janë numra çift me 6 të gjithë, dhe nëse i mlidhim shifrat, gjithë të herë na del që është me 9. Pra 1 plus 3 është 4, plus 5 është 9. Pra është 1 plus 1 është 2, plus 8 është 10, 10 plus 9 është 19, 19 plus 8 është 27 dhe 27 që është 2 plus 7, që plotëpistohet me 3, 6 dhe 9. Shembulli 4. Gjyshja e rigës është më e vjetër se gjyshja e yllit. Vitet e tyre janë numrat që plotëpistohen me numrin 6 dhe ndodhen ndërmjet numrave 70 dhe 80. Nga sa vjet kanë se cila prej gjysheve? Numrat që gjende në mes të numrave 70 dhe 80 janë numri 71, 72, 73, 74, 75, 76, 76, 78 dhe 79. Pasi që 72-shi plotëpistohet edhe me 2 edhe me 3 dhe 78-shi plotëpistohet po ashtu edhe me 2 edhe me 3. Si pas kushteve vazhdimisht, 7 plus 2 është e barabart me 9 dhe 9-shi plotëpistohet me 3, pra plotësohet që numri 72 plotësohet kushti i plotëpistueshmërisë me 3. Dhe ne e shohim që shifra e fundit është 2, plotëpistohet me numrin 2. Po ashtu, edhe numri 78, 7 plus 8 është 15, 1 plus 5 është 6, dhe 6 i plotëpistohet me 3. Po ashtu është shifra e fundit është 8 dhe është i plotëpistueshëm me 2. Atëherë themi se këto të dy numra plotëpistohen me 6. Edhe numri 72
plët 58 me 6, edhe numri 78 plët 58 me 6. Atërë themi se gjyshja e rikës i ka 78 vjetë, kurse gjyshja e yllit i ka 72 vjetë. Pra, këtu kërkohet që cilat prej gjysheve është më e madhe, atërë ne shohim se gjyshja e rikës është më e madhe se gjyshja e yllit. Detyrë shtëpije në përmbledhjen e detyrave të matematikës 6, faqen 21, detyren 30, 31, 32. Kaq ishte për sot, fëmijë të dashur. Miru pafshim urën e radhës.